Pas disa ditëve me mot relativisht të qëndrushëm dhe djelë, prej ditës e sot me në rikëthejnë reshjit e shiut, ku dhe në ditët në vazhdim deri në mesjavë, moti do të karakterizohet nga një rënje e letë e temperaturave të aerit, një ere e letë, vransira dhe reshjit e shiu, her të pjeshme dhe her rebesh, si të mos në orët e vonat të mbrëmis. Deti donë se me dalgëzimit të leta nuk para qëtë probleme serioze në lundrim ndërko temperaturat mesatare të aerit në zonat bregdetare dhe ato të ulta do të luhaten nga 6 grad në 14°C, ku në durës temperatura aerit me ullët parashikohet rrëth 2 grad Celsius, kresisht në orët e mbrëmjes, ndërko ajo me larta në rrëth 15°C.